Klubi futbollet të femrave Mitrovica është shpalur kampion për herë të tretë rresh në Superligën e femrave. Përcaktues ishte ky gol i Kaltrina Biçkajt në vazhdime, e që ngjalli shumë polemika te Feronikeli, të cilët protestonin me pretekstin se topi nuk kishte kaluar vijën. Sidoqoftë, Mitrovicaset fituan me rezultat minimal 1-0 përballë skuadrës nga Drenasi. Koha e rregullt të ndeshës u mbyll pa gola dhe pati shumë duele. Dy rastet e para të mira i patën Niko Qirët, por Qëndresa Bajra dhe pastaj Ambra Gjergji nuk u treguan të sakta sa duhet. Më pas, tentimin e bukur të Zelfie Bajramajt e priti portierja Vjona Rexhepi. Gjergji i Mitrovicës doli sërish në rast të mirë shënimi, por nuk shfrytëzoi si duhet pasimin e Bajrës. Në pjesën e dytë të parat rrezikuan futbollistët e Niklit. Feride Gastrati provoi nga largësia. Pothuajse nga e njëjta distancë për pak sa nuk shënoi Liridona Syla, krejt në sekondat e fundit. Kështu mbyll koha e rregullt kurse në vazhdimin e parë Kaltrina Biçkaj lëshoi rast ideal. Megjithatë, Biçkaj shënoi golin e titullit kampion nga kjo distancë, shënim ky që u pranua pas sinjalizimit të gjyqtarit anësor. Dere në fund, Biçkaj lëshoi edhe këtë mundësi të mirë, kurse përpjekjet e mysafirëve për ta dërguar lojën në penalti ishin të pasuksesshme. Do të gëzohem për fiturën dhe për titullin e kampionit dhe daljen në arenën ndërkombëtare, se kjo i ka pas dy pesht madhe, sepse kampioni dhe dalja në arenën ndërkombëtare. Emocione kina pas gjatë gjithë lojës, dy ekipet kina luajtë mjaft mirë, shansat i kina pas dy ekipet, më në fund realizuam një gol. Sigurisht që jam shumë e lumtur, pasi ka qenë veç një ndeshje vendimtare, cila na ka qenë në Evropë. Jam shumë e lumtur që kom qenë gol, edhe që i kom bo krenor këtë ekipen. Klubi futbollit të femrave Mitrovica sërish do të përfaqësoj Kosovën në Ligën e Kampionëve, ndërsa duhet kujtuar se Federata e Futbollit e Kosovës kishte marrë vendim që të luhet vetëm një ndeshje për titull të kampionit mes ekipeve të para në tabelë, për shkak të pandemisë në vend.